Nuk dua të hyj në të thella, se pastaj bëhet një, se pastaj na thyhet gota. Në qoftë se do flasim për, në qoftë se do flas unë në këtë rast për çfarë ka të bëjë me lirinë e shprehjes edhe me këto pretendimet e tjera, por dua të them që në ndërkohë ne kemi marrë edhe një angazhim tjetër që tregon të kundërtën e asaj që thuhet nga gota gjysmë bosh, që ta dekriminalizojmë shpifjen për gazetarët. Nuk është se ka pasur ndonjë gazetar të goditur penalisht nga paditë e qeverisë në gjithë këto vite, as nuk ka pasur në fakt padi për gazetarët, sepse i kemi ndaluar të gjitha paditë prej shumë vitesh, por kjo nuk shënohet në arsyet për të ndjerë të lirë dhe për të ndjerë me krah të lehtë në punën e gotës gjysmë bosh. Gjithsesi, ne do ta bëjmë dhe këtë hap tjetër, një hap që shkon në drejtim të relaksimit më tejshëm të situatës së gazetarëve në tërësi, edhe pse unë personalisht nuk besoj se këtu problem është liria e shprehjes, këtu problem në fakt është liria e shpifjes. Por kjo, thash, është temë jo për këtë tryezë dhe nuk dua të thyej gotën tani. Kështu që shpresoj që i adresova disa gjëra, ka edhe shumë gjëra tjera natyrisht për të diskutuar në këtë kontekst. Por dua t'i siguroj të gjithë që ne nuk jemi thjesht në kushtet kur shprehim vullnet, ne jemi në kushtet kur në mënyrë sistematike dhe këmbëngulëse përpiqemi që vullnetin e shprehur ta materializojmë me progres. Edhe në këtë aspekt kemi bërë progres të mjaftueshëm sipas meje për të qenë optimist se mund të bëjmë më shumë progres. Jo të mjaftueshëm për të thënë që shiko se juve po kërkoni qiqra në hell, se ne këtu kemi bërë një mrekulli, absolutisht jo. Përsëris, unë i mirëkuptoj të gjitha ato që, edhe sinqerisht i mirëkuptoj të gjitha kërkesat edhe ankesat, sepse në fund të fundit ju e jetoni me këtë punë edhe nuk keni pse të jeni të kënaqur me ne. Ndërkohë që ne e kemi për detyrë të jemi të kënaqur me ju në të gjitha rastet.